Ndrojmë tem tani në portin e Vlorës, më rritën mëngjesin e sotëm, 2000 pasagjer nga Italia me tragedin e linjës Vlorë-Brindizi. Kjo është edhe dita me numrin më të madh të pushuesve dhe emigrantëve që kanë bërritur nga Italia. Do të lidhem tani me kolegun Enrik Mehmeti për të marrë informacionin e fundit. Enrik, përshëndetje. Nga porti i Vlorës, ditën e sotme ka qenë edhe dita me fluksin më të madh të pasagjerëve, kanë qenë rreth 2000 pasagjer, 220 automjete, edhe rreth 20 autobusa, ndërkohë që siç duket nga pamjet pak minuta më parë ka përfunduar edhe zbarkimi i të gjithë udhëtarëve, të cilët janë emigrantë por edhe turistë. Të paktën në portin e Vlorës, të paktën deri në momentin që flasim, linjat që udhëtojnë nga Italia në Shqipëri janë vetëm nëpërmjet Brindisit, ndërkohë që pritet që të nisë mbas pak ditësh edhe një tjetër linjë nga Bari. Në sa i përket numrit të turistëve, ata kanë udhëtuar nëpërmjet tragjedit të kësaj linje, ndërsa pritet që fluksi i ardhjes së emigrantëve të jetë deri në datën 15 gusht dhe më pas nis ai i ikjes. Situata është paraqitur pa probleme, ndryshe nga vitet e kaluara që her pas here ka pasur edhe ankesa të shumta nga qytetarët. Ditën e sotme në këtë numër të madh të turistëve dhe emigrantëve nuk është shfaqur asnjë lloj problematike. Ndërkohë në ditën e vijim pritet që të ketë akoma një numër më të madh të atyre që do të udhëtojnë dhe nga një traget të shkojnë në dy tragete të kësaj linje pikërisht Vlorë-Brindisi, por edhe nëpërmjet Barit. Faleminderit Enrik. Faleminderit juve.